Alo. Ja u marrë e shtë në bërë. Me që shala kini më ardhë tjetër herë dhe jurë janë ty me në lila te i pak këtë qendrë në i katonës në i kështu. Jurë janë... Veç janë? Veç janë, atë dhe i kanë përgodi, po janë e kanë përgodi zi. Shikoj të ndruar të televizionit Bojnë, sot ju drejtohemi nga bërësia lokale e Dinoshës, ku sot kemi ardhur që të përcjedhim për urimin e rrugës e cila pra qonë drejt gjamis dhe disa fshatrave të tjerë të cilat i lidh, ku është duke bërë për urimi i saj me prerin e shëritit pra nga vetë kryetari komunës, kryetari i kuvendit, gjithashtu edhe kryetari bërësit lokale të Dinoshës, në prezencë, si që mund të vëreni, edhe nga prapaskena të qytetarve të shumë të cilat kanë ardhur që të përdurojnë së bashku pra punimet e kësaj rrugë 600 metrash e cila ishte shumë e nevojshme për vendësit, pasi që si që kemi cekur nga rastin e rast ishte shumë problematike. Atëherë ne në këto momente do përcjedhim ngjarjen dhe do shohim edhe ato përshtypjet e vet atyre të cilët e dhanë kontributin pra që ky projekt realizohet. Jo paçi për hajër e gëzoshin shala. Inshallah vazhdoj më tjera. Po inshallah. Do me shëtit pak. Po, absolutisht ajo, motë e jonë, malësia po ndryshon, po zhvillohet, po punohet, vazhdon, pa ndalë, pa ma prasysh kohën e vitit, projektet që kemë planifikuar kapitale për vitin 2020, komunat Uzit, në thënë me këtë i përfundon, dhe i ven ajo përfundimtare si kemë realizuar të gjitha, dhe kemë knasin sot që të hapim edhe një angës rrugor i cili për 20 vite u premtua qytetarve të Dinoshës, ishte një rrugë shumë problematike, ku kishte vërshimet e mlaja të ujit dhe ishte i pjesë madhe të kosë edhe i pa kalushime. Ne me njëherë me buqetin e pare planifikume dhe sot e hapme, projekti ka vlerën në rrëtë 180.000 euro, pra projekti në infrastruktur këtë vit nuk kanë dalë asë një pjesë të malsis, kemi përfundua rrugën e Sukruqit, rrugën e Dreshave dhe Narhelmit, rrugën e Kojes, përfundua të rimstazën Tuz, në thënë kretë malsi, kemi punuar, zhvilluar infrastrukturën, dhe mesajji me është se jemi duke përpilur bugjetin për vitin 2021, dhe do të vazhdojmë me të njëjtin tempo, me të njëjtin mënyrë, dhe të kemi miliona investime e në infrastrukturë, sepse kanë
planin mbas doret dhe do të krijojmë infrastrukturën dhe kushtet e jetes për qytetarët tonë ashtu si i meritojnë dhe me këtë do të dëshmojmë se komuna ishte nevojë male e këti vendit, lese qytetarët që e kanë kërkuar nuk kanë gabua, mirë po besoj që do t'jenë të knaqër dhe me punën dhe veprimet e pushtetit lokal ndus. Duhet të ditë se sa i knaqër edhe me zhvillimet e punimeve, gjithashtu edhe me bashkëpunimin me vetë qytetarët e janë të gatshëm për bashkëpunim të lëshojnë pronat e tyre dhe besoj edhe nga kontakti që keni pasur edhe sot me qytetarë të shumë të cilët i shohim këtu me ato kërkesat e tyre bashkëpunimin tuaj me ta. Absolutisht, punimet janë bërë që të mund themi shumë profesionale, kualiteti shumë i mirë dhe i punuam krejtësisht në bazë projektit, pasjet edhe është punua edhe prokurimi publik. Ekipet tona profesioniste të komunës ditët në vim do të konstatojnë edhe mas një kontroli, a janë punua krejtë si bazë planit, mirë po kjo mund të shihet edhe vetë me synë se është punuar, mund të shprehi një mirë një hejtë e madhe për qytetarët këtu, sepse është nësi për mua kur sot këta që kanë punuar këtu, shprehen me atë shumë lavdar për popullatin, se si kanë pritur, se si janë sjellur, se si kanë thirrur në kafe, në mëngjes, në drekë, ajo çka është mendoj normale për këtë vend, për një traditë të madhe që kemi ne shqiptarët për ata që na vinë si musafir, mi po është edhe mirë kur ta konfirmojnë edhe një herë prej tyre me ndëgjua, ndërsa një falënderim të madh për gjithë ata të cilët me dëshirë të vet pa kërkuar asnjë lloj kompenzimit, kanë lëshuar pjesën e tokës të vetëve, dhe më thotë nuk kemë pa nevojë me shkon e kësoj projim, që të paguajmë ndo një meter katëror, mi po të gjithë ata e kanë lëshuar pa pages, me knasit malet që të përfundohet kjo rrugë, në mënd të komunës, qytetarëve, të ndinosht malësis, unë si kryetar u falemderojmë për zemërsisht, për këtë vepër, dhe në këpë njërë besojt që do të vazhdojmë bashkëpunimin e mirë komuna me qytetarë, dhe që të vazhdojmë edhe me investime tjera. Po me siguri jem të knaqur, një investim prej 200 mijë eurosh, një rrugë të do të thoshte dikush e shkurtër, po pse ka qenë shtrejt, me siguri juve që dini për çfarë syje. Pra një investim i cili ishte mes e i nevojshëm për vend as i pra për Dinosh dhe me gjerë, po kryesisht për banorët që jetojnë pjesën më, që ulltojnë për këtë rrugë apo kalojnë për këtë rrugë dhe edhe të tjerët. Ishte një rrugë e cila kohë pas kohë të përmbytej gjatë vjeshtës të dimrit, mbasi ekzistonin disa burime dhe vetmja mënyrë për të ardhur ujë gjësi të rrjedh ujë gjerë në cem ishte përmes rrugët. Dhe ishte rrugët cilë për ka 2-3 ditë nuk ishte e kalueshme, po thoi se asë makini ma për këmsor. Dhe me në fund shpresojmë se u zilë një problemi tjilë, malor të mikështu për banorët dhe posa aqërisht për ata të cilët shkoj në gjami, pasi që vetë nga rrugë shkëqon dhe gjami është kjo. Dhe një kosisht i falenderojmë për mirë kuptimin dhe durimin që kishin edhe banorë që jetojnë atë pjesë, edhe ata që shkojnë në gjami, se faktisht 100 ditë s'kanë pa mundësi të kalojnë për këtë rrugë, pasi kishte me kanale, pluhër, baltë e tjera e tjera. Dhe me në fund të realizua në njërën matë mirë të duhur me siguri. Po, ky vetë projekt që rekon cek disa herë, projekti qëli u pritë shumë gjatë. U pritë në shumë gjatë në aspekt që ishte projektin e pritje dhe me në fund tash disa muaj u punoj me standarde shumë të larta dhe mendoj që në si bashki lokale, si komuna të gjithë dhe gjithë venda si të janë darë shumë të knaqër me këtë projekt, me përfundimin e këti projekti. Duhem të dim gjithashtu edhe opinionin e vetë qytetarve të cilët janë prezencët këtu, besoj se keni komunikuar, janë të knaqër me gjithë punimet të cilët janë bërë? Po, bashkështu mund të them që sot në mëngjesun u gjova dhe pashtë gjithë venda si tu si tishtë dhe një fest për ta, jo një dite thjeshtë, por që gjë normale, u bënë kë e pritën me pa pritë e pritën këtë hapjen e këti e kësha e rrugës, ashtu mund të shojnë të gjithë bashkë në ftyrat e tyre shumë të gëzuan.
kënaqur me siguri jemi pasi që u realizua ky projekt i cili për cilin ndërrojmë tash 30 vjet apo 40 me siguri. Edhe si banor i kësaj rrugë këtu, ndoshta s'është nevoja me tregua për problemet që janë qenë rreth ujnave të cilat dalin këtu. Projekti u realizua, duket se është punuar mjaft në mënyrë kualitative, çka është edhe i plus i madh për këtë se pronarët e tokave të cilit kanë hiset e vetë, pjesët e vetë, këtu pronë e vetë përbalë kësa rrugët gjithë e lëshuën, e shgjënuan rrugën, asa është ishte i mjaftueshme dhe sot gjënësia është e mjaftueshme. Jem të knaqën, me siguri projekt i mirë edhe i mirë se ardhën edhe i mirë pritun për banorët të kësaj pjesë tu, edhe pse këtë rrugë, këtë aks e shfrytëzojnë banorët e tonë malësisë, është aks i cili lidhë, thëmë prej Tuzi dhe në e tri e shqitë më. Qa me thonë tjetër, është se u realizua i jandër e cilja për cilin kemë ndërrua dhe kemë menua se dikur ka më ardhë koha u realizua. Jeni kënaqur në përgjithësi me investimet të cilat janë bërë në këtë bashkësi lokale dhe ka diçka që ndoshta do dëshironi që të ceknit që do ishte nevojshme të investohet në të ardhmen? Po me siguri të kënaqur jem pasi që është, hajtë them, viti i pari, komunës pa mbarun, kështu si kanë filluar vetëm të vazhdojnë, a projekte me siguri ka dhe nevoja ka dhe tjera. Por i projekt fort me rëndësi është ky realizimi cilë sot po përcjellim. Ka edhe projekte tjera të cilat janë edhe të nevojshme edhe më nësi si ura këtu, për shembull të cilat do të lidhin janë një brek me tjetit cemit, edhe tjera e tjera projekte me siguri ka, e për këta, edhe pëse në pritë që të realizohet ma parë këj projekt, po që pati u realizua tash me komunën e pa mbarun, ata cilat janë gati të investojnë në trevën e vetë.